Një automjet është përfshirë nga flakët e zjarrit në lagjen e Spitalit në Lezhë. Ngjarja ka ndodhur pak pas mesnatë dhe dyshohet të jetë e qëllimshme. Makina përdorej nga rudina ujka, por ishte në pronësitë një personi tjetër, identiteti të cilit ende nuk dihet. Forcat zjarrfikëse dhe të policisë kanë mbërritur në vendngjarje, ku është bërë mundur edhe fikja e zjarrit. Grupi hetimor po kryen verifikimet si dhe pritet të sekuestrohen kamerat e vëzhgimit për të zbardhur rrethanat e ngjarjes.